Nëse po e shek këtë video, me shumë mundësi duke kërkuar për punë ose duke u përgatitur për një intervistë pune. Intervista mund të jetë shumë stresuese, por nga ana tjetër ajo mund të jetë edhe hapi yt i parë drejt një përvoje të re. Si t'ja bëjmë për të mos pasur frikë nga intervista? Shpeshherë frika nga intervistat vjen nga pasiguria se si duhet sillesh, si duhet ulesh, çfarë duhet të veshësh dhe sidomos çfarë duhet të thuash. Por, përpara se të flasim për intervistën, le ta fillojmë nga çfarë e paraprin atë, aplikimi. Në videot e mëparshme ne folëm për CV-n dhe letrën e motivimit. Ndaj në këtë video, po supozojmë që je gati për të aplikuar. Duhet të kesh parasysh që çdo punëdhënës vendos në mënyrën e vet se si i pranon aplikimet. Kompania apo organizata të ndryshme përcaktojnë nëse aplikimet i pranojnë me email, formular online, dorazi apo me anë të postës. Zakonisht, mënyra e aplikimit përshkruhet brenda njoftimit të punës, ndaj përpiqu të sigurohesh që po aplikon në mënyrën e duhur. Përpara se të sa të shtypësh butonin send, sigurohu për materialet që punëdhënësi kërkon. CV dhe letër motivimi patjetër, por a ka të tjera? Mund të ndodhë që të kërkohen letra rekomandimi, certifikata apo portofol punimesh. Të kanë telefonuar për një intervistë pune? Urime! Ti je tashmë pjesë e një grupi më të vogël kandidatësh dhe mundësia që të përzgjidhesh është më e madhe. Përpara datës së intervistës duhet të mësosh sa më shumë mbi punëdhënësin. Përgatitë për pyetjet që mund të të drejtohen, por edhe ti mund të përgatitësh pyetje që mund të kesh për intervistuesin, gjithmonë në lidhje me pritshmëritë e tyre ndaj teje. Ditën përpara intervistës, përpiqu të kujdesesh për veten, të jesh i qetë dhe të flesh mirë. Një këshill: përpara se të dalësh nga shtëpia, shije veten edhe një herë në pasqyrë dhe nëse nevojitet, bëj edhe një herë të fundit provat e buzëqeshjes, përshëndetjes dhe sjelljes në intervistë. Kujdes! Mos harro të marrësh me vete një kopje të printuar të CV-së tënde dhe të paraqitesh së paku 15 minuta përpara orarit të intervistës. Fike telefonin dhe mos përtyp çamçakës. Gjatë intervistës, mbaj kontaktin me sy me intervistuesin. Ji pozitiv dhe miqësor dhe merr një moment përpara se të kthesh përgjigje. Kur të jepet rasti, pyet intervistuesin për përgjegjësitë dhe detyrat specifike të pozicionit të punës. Dhe kur pjesa e vështirë të ketë kaluar, falenderoj intervistuesin për mundësinë. Intervista mbetet hapi më i vështirë i punësimit, por shpeshherë edhe hapi i fundit drejt suksesit. Për të patur më shumë shanse të intervistohesh, apliko sipas mënyrës së preferuar prej punëdhënësit. Në përgatitje për intervistë, mëso më shumë mbi punëdhënësin dhe pozicionin e ofruar, si dhe kujdesu qetësisht për paraqitjen tënde. Gjatë një interviste, për të qenë më afër suksesit, qëndro i përqendruar, miqësor, i sjellshëm dhe korrekt. Në fund të intervistës gjithmonë falenderoj intervistuesin. Dhe nëse është e rastit, kontaktoje sërish pas disa ditësh.